Nëse do të jetosh me prindërit, unë do të hezitoj të martohem për ty. Kjo është shqetësuese. Për arsye se ne e kemi diskutu disa herë në këtë tryezë Bujar me ty edhe me me shikuesit tanë të respektuar. Unë konsideroj është një qasje shumë e gabuar, rrënjësisht e gabuar, kur diskutohet, për shembull, a e kam borxh me i kqyr prindërit e burrit, a e kam borxh me u kujdes për ta. E, jo, kom pa për të madhe kolegëve të mi, disa kolegëve të mi që kanë trajtu këtë temë në një kuptim puro juridik. Dispozitave. Po. Juridik. E ke ose s'e ke borxh, edhe ty të kujtohet, unë e kom thonë një gja, ju kujtohet sigurisht edhe atyre që na kanë përcjell, e, nëse burri e ka një i ka 10 gota në shtëpi, ti e ke për obligim me i rujt ato 10 gota, jo me i çu poshtë. Po nëse në oborrin e tij ka disa pula, ti e ke obligim me u kujdes për ato pula. Nëse ka bagëti, e ke obligim me u kujdes për bagëtinë e tij. E nëse për të gjitha këto duhet me u kujdes, e për nënën e babën e tij, s'po u dashka me u kujdes, unë nuk e di ku është logjika e kësaj. Pastaj pse ky hezitim kur na e dim, po thonë në tavolinën e negociatave të martesës është prindrit, po ose jo, me neve ose pa neve. Për çka po martohesh ti? Për me u bo prind. Ku kanë me e marrë motivin ata fëmijët tu me u kujdes për ty? Se na të gjithë po shkojmë ka pleqnia, kush ka ymër, ku kanë me e gjetë motivin me u kujdes për ty nëse ty s'të kanë pa tu, tu i kqyrë prindrit e burrit? Ose baba prindrit e vet, ose nona prindrit e burrit edhe prindrit e vet njëkohësisht. Për arsye se s'po flasim këtu vetëm për njërën palë prindra. Po janë edhe prindrit e nusës që realisht duhet me duhet me pas mëshirë edhe, edhe, edhe kujdes për ta, edhe bamirësi për ta. Kështu që një mënyrë e këtillë e të mendumit është gabim, atyne mundet me ju duk, me ju duk se në situatën aktuale është është një lloj komoditeti, mirëpo ky është axhamillëk, për arsye se po e përjashton të ardhmen, e cila mundet shumë shpejt me ardhë. Domethonë, 25 vjeçari për 25 vjet tjera bëhet 50 vjeçar. E, I rritën fëmijët, mbase i martohen edhe me automatizëm e, nusja e djalit tyne ka me diskutu tash, apo jetojmë me këta pleqa, apo ndahemi. E qysh duket ty, për shembull, evladi yt në cilin ke investu edhe e ke rrit me mund dhe je mundu me eduku, e, për shkak të kushtit të nusës me ta kthy shpinën. A të duket mirë? Pa dyshim që jo. E pse po insiston ti tash? Veç shihe veten në perspektivë. Shihe veten nonë, shihe veten vjehër, shihe veten edhe e gjen motivin për me u sjell ma njerëzishëm edhe me prindërit e burrit. Pra e patëm rastin pak më herët e ka kqyrë njerkën e burrit 27 vjet. Realisht një kujdes 27 vjeçar tregon shumë, flet shumë.